Dukat, fshati i ri dhe turistik tashmë i ka mbetur të moshuarve, thuajse i boshatisur këtë vit dhe pa turist për shkak të pandemisë së COVID-19. Në rrugëzat e fshatit rrallë takon ndonjë banor, teksa shumicën e shtëpive tashmë i gjen të boshatisur. Dukat fshati si dhe dukati i ri dhe turistik tashmë i kanë mbetur të moshuarve, thuajse i boshatisur këtë vit dhe pa turist për shkak të pandemisë së COVID-19. Largimi masiv i popullsisë kryesisht të moshë të re, të zhvendosur më pas drejt Vlorës apo edhe shteteve fshinje, të cilët më pas kanë transferuar jashtë dukatit edhe familjet e tyre. Banorët shprehen se situata me ujin është problematike dhe se pushteti ka lënë prapa duke qenë se janë pak popullsi, prandaj dhe kanë investuar në rikum. Shkaku kryesor i largimit të popullsisë sipas banorëve është mungesa e vendeve të punësimit, skamja si dhe kushtet tek shija ekonomike. Dukati merr gjallëri vetëm gjatë sezonit turistik, por edhe këtë vit Dukati mbetet pa shpresë për shkak të COVID-19, një pandemi e cila ka bërë që turistët të mungojnë në fshat për këtë vit. Paradoksi në Dukat është se sipas banorëve fshati kufizohet me dy burime, por uji i pirshëm në shtëpitë e banorëve mungon, vjen me orar dhe shpeshherë është i ndotur. Energjia elektrike sipas banorëve në ditët me rishi shiuse dhe me erë të fortë ndërpritet duke i lënë fshatrat për rreth një derë të plotë. Të tilla problematika i kanë detyruar banorët e fshatit të largohen drejt një jete më të mirë. Dy fshat Fshatrat e Dukatit, si fshati dhe Dukati i Ri ose ndryshe Dukati turistik, vuajnë largimin e popullsisë. Më konkretisht në Dukat fshat më parë kanë qenë diku rreth 350 familje, teksa tashmë kanë mbetur 140, ndërsa në Dukatin e Ri më parë jetonin mbi 650 familje, teksa tashmë kanë mbetur 250 të tilla.